Mirë mjës. sot jemi me 10 korrik 2015, sot është e premte, Kemi pas shumë ankesa, shumë kërkesa, shumë pyytje në kalzopikom në lidhje me situatën që është kryu për qerdhët e Prishtinës. Në të vërtet, me 20 maj është marë vendim për qerdhëve të Prishtinës që të shkohet në pushim vjetor kolektiv prej 13 korrikut deri me 13 gusht. Dëmë thonë, një mujdit, asë një qerdhë në Prishtinë publike mos me punu. Ma vonë, me 3 korrik, ky vendim i qerdheve të Prishtinës ka ndryshu edhe është marë vendim që qerdhët mos me punu, dhe me shku komplet qerdhët në pushim kolektiv për 10 dit, edhe ato në periudën për 27 korikut dheri me 9 gusht. Pak dit ma herët, e kemi pa, është kriju këgjapluhu në, në publik, kur Komuna e Prishtinës ka marrë vendim që e, pushimi kolektiv e, në qerdhët e Prishtinës me shku për 27 korikut dheri me 7 gusht. Mas kësaj, stafi i qerdhëve të Prishtinës me shku në me shvizut të drejtën e tyre për pushim me ndrime sot të premten përfaqësuesit e çerdhave të Prishtinës janë taku, janë mbledh edhe kanë vendos mas shumë bisedimeve me e respektu vendimin e, komunës së Prishtinës, por ka pas pak natsi të mëdha. Për me bisedu për këtë situatë, për me dhon përgjigje për prindrit cilë të shfrytëzojnë shërbimet e çerdhave publike në Prishtinë, me neve është Edona Berisha, kryetare e sindikatës së çerdhave të Prishtinës. Zonja Berisha, apo na tregoni çka ka ndodhur? Uh, Ti e përmendet dhe me herët që Komuna, Drehtëria Arsimit ka marrë vendim që me datën 20 maj 2015 që të gjitha instituciones përashkullore të Prishtinës të dalin në pushim kolektiv. Mirë po, këj pushim ndroj, këj vendim ndroj, nfakt, në fakt me datën 3 korek uh, 2015. Ka qenë një koshë shumë e shkurë, do me thënë nuk përbjen asë një avë ditë, 5 ditë, lajmërim, ku të gjitha punëtorët faktikisht kanë bë planifikimet e tyre, kanë da mjetet e tyre që ti kalojnë përshimet. Mirë po, kë vendim i dytë ka qëndasht të merët shumë e herët. pak, do më thonë, vendimin e 20 majtë për me shku në përshim me umshelë qërët e Prishtinës për një mujtet e ka marë kush? drejtëri arsimit. Drejtëri arsimit. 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 Që ta dalë edhe publikisht drejtëri arsimit që të gjitha institucionet prashkullore të Prishtinës do të mbyllën. E mas me tre korik, keni dalë dhe keni thonë s'po pushojmë në një mujë ditë, po po pushojmë veç dhe ditë. Ne nuk kemi thënë, po kanë thënë prapë drejtëri arsimit. Me, me, me tre korik, kush, kush ka thonë që me tre korik, uh, kush ka marrë vendim me tre korik që uh, do tjetë pushimi uh, vetëm dhe ditë? Drejtëri arsimit. Drejtëri arsimit. Uh, edhe paknacia ju ka qenë uh, se, uh, se vendimi të rekorikut është shumë i shpejt. Shumë i shpejt. Edhe sot, qëndrimi është që prej njështë të shtatë kurikut deri me 7 gusht, deri me 9 gusht, do të ketë uh, qërëtët në Prishtinë do të mbyllë. Do të mbyllë. Edhe ju keni vendosë për me e? Respektu vendimin e drejtërisë arsimit. Këtë vendim e keni marrë sot, po ju e një taku gjatë javës me uh, zonjën Agovci, me, uh, me uh, drejtoreshëm e uh, drejtoratit komunal për arsim të Prishtinës, apo? Po, kemi pas takim edhe me drejtoreshën e... Qështë ka lutën takim? akim? Uh, kemi pas uh, debatët tona rrët kësaj qështë që e kërkesa tona a i ka të reguar syet e veta, ne i kemi të reguar syet tona, pëse nuk duhet të punohet, dhe me thonë, me dy grupe, a syet e sojna kanë qenë kan qen, përshkak që qe prinderit kanë bo presion, kanë kërku që të mb... mos të mbilën qërdhët, ka që njëra në dërë arsyet e saj, mirë po arsyet tjera nuk ka pasë. Po mirë, po mirë, është pak e pa, është pak shumë një mujë ditë më më punu të çerdhet në në këtë Prishtinë. Çka do print me fëmijët atë? Është punë shumë specifike, është punë shumë e lotshme ti kur vendos të punosh, do të thonë kemi punuar me dy grupe fëmijëve që bien ofre, fmive i bien afër 35-40 fëmijë do të kesh me një grup të caktuar. Tash këta këto dy gru, këta këto dy grupe të fëmijëve duhet të ndahen në dy klasë. Tash në momentin ku shkon edukatorja në pushim, një edukator do të jetë me dy grupe të fëmijëve. Tash ti ta logarisëm që në atë pun të edhe rëzik shmeri. Ne kemi pas më herët raste kur fëmit janë gulfat. Në momentin nëse s'kish qëllu mësusja aty, a i sot nuk, nuk do të ishte. mës me qëllu mësusja duhet me qenë aty? Duhet me qenë mësusja, sigurisht që duhet me qenë mësusja, por gjatë kohës gjumit do të ndahën fëmit në dy grupe. Njëni hmm. një grupë do tjetë me një klasë, një një grupë do tjetë me një klasë. Gjatë kohës kërë mësusja do të shkoj, të një grup, një grupë, një do të metet vetë, kërë do të rinë matë grupin tjetër. Edhe është një mësuse për të dy grupet. Një mësuse është për të dyja grupet. E tash kemi me ardhë në, në situatë që një mësuse ka më pohon për katër grupe. Se kuptova. Në thonë, tash po vim në situatë nëse një mësuse është uh, me dy grupe. Sët, uh, ka me ardhë situatë atë që një mësuse jo. ka më pohon me... Jo, jo, një mësuse aktualisht është me një grupet, vetë me grupin e vetë. E tash, i bon tash është bëhën dy. Tash ti ës 20 fmi, të grupet edukative, të grupet matë vogla janë 15 fmi, të talogarisëm që i bjenë afer 40 fmive, qka do të ndodhë ma tutë? Do të tjetë nëse një fmi si ndodhë diqka? Zënja Berisha, edhe viteve të kalume ka qenë praktika që me umbyllë qërëve për një vjetë, ka posë pak nësi nga orna e prindrëve se është periudhë shumë shumë e madhe në një mujë ditë më së pas më së punuarit çerdhet. Ë, tregojni pse nuk është kalkuluar pse nuk është përgatitur kjo punë koçe me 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 i parapri kësaj situate që më së më lon komplet Prishtinën pas çerdheve publike. Pasti asnjëherë fondtorët e institucioneve parashkollore të Prishtinës nuk janë pyet se si do të ndahen pushimi, si do të bëtë pushimi uh, vjetor. Mi po kjo është marrë, dhe me thonë, vetëm nga drejtoresha e arsimit dhe askusht dhe me thonë e drejtoresha e për dhe një që si pas lisit punës uh, punë dhënë, është a i cilje lejen, uh, kam e lejen periudën kur ka në është një po duhet shihën edhe specifikat e punës, vështërësit e punës. Edhe këtu janë prioritet uh, interesat e qytetarve, apo të stafit i cili punën në kjo duhet të jetë të dy anëshme. Duhet të jetë interes edhe i edukatoreve, duhet të jetë interes edhe i prinderve. Une kur kem ta kem të drejtoresh arsimit, kërkum që të bëhet një uh, loj, një diçka që të kënd, uh, që edhe prinderit të përfitojnë, po edhe edukatorit, kërkum të jetë tri javë. Mos të jetë dy javë, uh, mirë po të jetë vetëm një javë. Një javë, dy javë, tri javë nuk e mora vëshë. Uh, uh, 3 javë, dhe me thonë, këtë rast nga kemi vetëm dhe ditë përshem. Mm -hmm. Dhe të tjetë, 2 javë, një javë të shkoj një herë një një grupë, pas taj grupit tjetër javën tjetër. Po mos të jetë 2 javë ditë. Prap do tjetë situatë njëjtë, dhe me thonë, prap do duhet një edukatorë me omarë në dy grupë. Po, është një letësim, është një, një letësim i Sigurisht që du mendohet edhe për qytetarët, në mendu edhe për prinderit. Nuk e dipë se prinderit nuk kanë kërkesa tjera. Kjo është një cikrim shumë i vogël është shumë të cikrimi vogël për shkak, pëse nuk kapën ka prinderit të ushqimi, të lodrat, pëse nuk uh, flasën prinderit uh, me qëfar lodra lujnë fëmite tyne. Pëse ka... me qëfar lodra lujnë fëmite tyne? Me lodra uh, cilat nuk janë ashtë uh, kualitative, janë lodra të thyme, katërore të thyme. Edhe ju se sigurisht një, keni, ju një, sigurisht keni një, bo e, kërkesa me unë ndryshua të lodra, po? Se nuk vjeni her komuna me po se ku gjindën atë afmi, se ku janë me qëka lujnë atë afmi. A s'ka orë Uh, asë edhe njëherë nuk ka qenë drejtore i sharë, si drejt për drejt të vi në përinstitucionet përashkolore të Prishtinës, dhe të ishe ata fmi drejt për drejt, se me qka lujnë ata fmi, me a qka keni, edukohen ata fmi. A, a keni boju kërkesa dhe ka ose, a keni informu ju dhe që gjendja nuk është në, e mirë si pasë jushë? Ne edukatorët nuk e kemi për obligim, për obligim ta njoftojm drejtorishën. Ajo duhet të na. Keni obligim me usiguru për mirësjerin e fmive, Nëse ju e shihni që e, kushtet nuk janë në uh, e keni obligim e lajmëru dëkon. Her, çdo her, herë çdo herë. Por kur po dini me lajmëru për vishpak, për punë të pushimit qdo vjetor, çdo herë kemi lajmëru. Çdo herë kemi lajmëru, nuk e di a i ka shku zani asaj. Në të gjitha ankesa tona i drejtojmë te drejtoresha. Te drejtoresha jon e cila ë uh, institucionin. Kemë të folë për, i kemë të folë për mi u drejtu uh, sindikata, mi u drejtu DKS. Uh, po, chaos. ju kemi, ju kemi drejtu shpendametit e din shumë mirë, shpendametit në kohën e greves kanë qenë prejmë drejtë prezent, kërë kemi qelë dhe problemin e ushqimit, mm -hmm. problemin e ushqimit, problemin e lodrave, uh, të gjitha problemet të cilat uh, janë rrëth qërë dhe, mirë po nuk e kanë marrë asë një hapë, A keni, A keni marrë përgjigje? A keni marrë përgjigje? Jo, asë njëherë, nuk kemi marrë përgjigje. E tash për qështet pushimit, keni marrë përgjigje? Jo, së kemi marrë përgjigje të cilën e kemi kërku. Ka qenë përgjigja, do me thonë, vendimi tre korikot. Si pas uh, Komunës e Prishtinës, uh, vendimi është marrë në bas të interesave të qytetarve, jo të... Uh, në bas uh, të... Uh, dhe të prindve. Kemi. Ne edukatorët nuk jemi qytetarë, fmi ta nuk janë qytetarë. A ty jeni në cilësi të punëtorëve? Të punëtorëve. Në bazë të ligjit, neve në ataka një mujtë ditë pushim. nuk jam kunder që të ndahën pushimet, në regullë, gjithë do gjithë është në regullë, po kjo vendim ka që të jetë, vendim i dytë ka që të jetë vendim i një zetë korikot, të pregaditëm e dhe ne. Mos të merët një vendim tap-tap, shumë i shpejtë. Mirë Ne i pajtu me vendimin e dytë, sikur kur të kishtë e qenë fillim, kretë në regullë. Gjithdo që që ka ka ardhë prej komunës, ne jemi pajtu. Mm -hmm. Që afer dy mujtë ditë i ka vendimi i parë që është në dyrë të e, institucioneve tona. Asë një prindë nuk ka pas ankesa rrët kësaj qështje. Mirë po sot që ta qartësojmë, përshka këse kemi pas shumë kërkesa për i prindëve në Prishtinë. Ku Ufam? qenë këtu kërkesa Khamen më herët? Në... Për momentit kërë është kryu këj problem, kërë është marrë vendimi që qërë e të Prishtinës me umshelë për një mundë. Edhe mas në kërë është kryu hutia, a do të punoj qërë dhe atë hanën, apo jo? Vecë të shërojmë. Vxarujem... Vecë, po, do punoj të punoj qërë dhe atë hanën, të dalë të ashtë ka jo anë atjetër, që sigurit që ne jemi për të punu, sigurit që ne jemi aty për fmit, neve fmit në mbajvë, arsyja pëse ne jemi këto janë fmitë, sigurisht. Uh, mirë po, mirë po, kjo vendim ka qenë shumë, shumë i shpejt. Mm -hmm. Shumë i shpejt ka qenë. Vendimi ka qenë dashtë mere që shumë. Ate mbetet që për vitin ashëm me u koordinu pak ma heret, apo? Na ka premtu drejtore i shaj arsimit që në 7 orë ose të, të torë do të bët mbledhja të gjitha për të qirëveve dhe do të vendosët aty se qka matutje, si do të bët për vitin tjetër. Zonja Berisha, i falim njërët shumë. Shikus të deruar, të hanën po punëshin çerdhet, do të thonë çerdhet do të jenë në pushim prej 13 korrikut deri prej 27 korrikut deri me 9 gusht. Apo? Po. Falënderoj shumë.